Okay, pavarësisht se rezultati mund të qenë më i mirë, pikërisht ka një analizë për të bërë, për të nxjerrë konkluzione dhe natyrshëm Partia Socialiste do të korrigjojë ato gabime që ka bërë me qëllim që zgjedhjet vendore të jenë një rezultat shumë i favorshëm për Partinë Socialiste. Pra ky është qëllimi që karakterit, takimi që i karakterit organizativ, prezantues dhe lënia e detyrave për strukturat e partisë për të filluar disa nga masat që janë në funksion të riorganizimit. Do të ketë ndryshime në strukturat e Partisë Socialiste, veçanërisht të firmë, flasim të firmë. Në të gjithë Shqipërinë do të ketë riorganizim të strukturave që patjetër mund të përfshijë Fierin edhe bashkitë e tjera, jo vetëm qarku të Fierit, po gjithmonë në funksion të analizës dhe rezultateve elektorale. Si keni parë ju Fierin në zgjedhjet tani? Fieri nuk pati rezultatin që ne pristëm dhe pikërisht në Fier ka një analizë të thellë për të bërë, pasi Fieri ka qenë një qarkë tradicionalisht i majtë, qarkë shumë i rëndësishëm për Partinë Socialiste, por natyrshëm në këto zgjedhje ka gjëra që duhen riparë dhe pikërisht kjo është arsye që Fieri për ne ka një rëndësi të jashtëzakonshme dhe fitoria e zgjedhjeve vendore në Fier do të jetë shumë e rëndësishme për fitoret e zgjedhjeve përgjithshme në kuti vira sipas kushtetutës.